Ne vazhdojmë kemi raportimet e spionave të JFP-s, çfarë kanë raportuar në faqen virtuale të Juftet Prishtinës, disa nga më kryesore do i shfaqim në këtë edicion si zakonisht. Fillojmë me të parën, një raportim i një qytetari, pra për këtë kemi trajtuar edhe një kronik në faqen e parlamentuar më herët, bëhet fjalë për bredhin pa drita dhe sheshin e tërë në sheshin, pra sheshin kryesor Zahir Pajaziti në kryeqytet. Kjo ka qenë në raportim i ditës së martë dhe pas raportimit ton edhe drejtoria e shërbimeve publike dhe ata të cilët kanë qenë të angazhuar për dekorimin e kryeqytetit kanë marrë Masa, ka ndryquar bredhin dhe ka ndryquar sheshin. Megjithatë mos harrojmë që sheshi Zahir Pajaziti ka pasur të lashëm ndryqimin publik prej sinës së verës ka qenë edhe në muajt e verës në terë. Vazhdojmë tutje me raportimin e radhës. Bëhet fjalë tani për një deponi të mbeturinave të një kompleks banesor Prishtina e Re. Siç mund të shihet pamja, videon e vazhdim që e kemi, ato shihen përplot mbeturina që thonë sipas qytetarëve nuk janë larguar që një kohë dhe nuk janë pamje të rralla ato që na vijnë nga kryeqyteti. Ne kemi bërë thirrje kompanisë regjionale pastrimi dhe detyrisë së shërbimeve publike të intervenojmë, pasi që përveç që është një pamje e shëmtuar edhe për aq rrezik për shëndetin. Ju lëm pak më pamje, derisa vazhdojmë me një problem tjetër, një problem i shpesh shumë i diskutuar viteve të fundit, jo vetëm në kryeqytet, por kudo në komuna tjera. Ne e kemi emërtuar ashtu sipas raportimit të një qytetari, Prishtina festive kushtimisht e mbushur me qenë ndatsak, pikrisht në sheshin Gjergj Bërsh, pra përgjatë ditës kohën kur qarkullojnë edhe fëmijë, edhe qytetarë të moshave të ndryshme, edhe në mbrëmje festojnë pranë tregut të fundvitit, ato shihen plot qenë ndatsak, madje edhe agresiv, e cilët të qarkullojnë dhe njerëzit kemi parë se si janë friksuar dhe si e kanë janë kujdesur për qarkullimin e tyre në atë pjesë. Pra një problem i vazhdueshëm që qytetarët vazhdojnë të raportojnë për qenë ndatsak, një problem që nuk po i vije fundi kudo në Kosovë dhe jo vetëm në kryeqytet. Vazhdojmë tutje me një problem tjetër që i përket drejtorisë së shërbimeve publike, pra një spion, një qytetar nga Brnica e Epër me Prishtinës ka thënë që rruga Beteja e ka qanolli që disa ditë ndryqimi publik ditën ndizën dritat kurse natën ndalen, pra e kundërta në vend se natën ndryqimi publik të funksionojë për asë çfarë është dhe të jetë në funksion të qytetarëve. Pas raportimit të thirrjes që i kemi bërë drejtorisë për shërbime publike, ata na kanë njoftuar që kanë dalë në teren dhe kanë sanuar këtë problem. Si zakonisht e dim që edhe puna me ndryqimin publik, ankesat nuk janë edhe aq të rralla, pra ko pas ko është shumë lagjë si nga fshatrat kryeqytetit ankohen për ndryqimin publik. Dhe krejt e fundit, edhe kjo ndërlidhet me ndryqimin, pra është mirë, po kjo është hapësirë në pallatin e rinisë. Bëhet fjalë për korridorët që janë në terë për mbi një muaj, sipas disa raportuesve, korridore këto që çojnë tek sallat ku fëmijët mbi 30 fëmijë bëjnë ushtrime të vallëzimit në kuadër të qendrës rinore të Prishtinës, sipas syra ata janë fëmijë të moshave të reja, pra rrezikojnë, kësisoi nuk kanë siguri të qarkullimit për shkuar deri tek salla. Ata thonë që pallati i rinisë ka stafin teknik për mirëmbajtjen, megjithatë ata nuk kanë bërë ende zgjidhje dhe fëmijët pra gjithatë rrugë bëjnë në këto kushte pa sigurie për të shkuar drejt tek salla për të mbajtur ushtrimet e vallëzimit. Këto ishin raportimet që i kemi zgjedhur në kuadër të rubrikës spionët e FP-s. Ju vazhdoni të shkruani dhe të raportoni e ne do t'i adresojmë tek kryeqyteti dhe të komuna e Prishtinës.